raste, e dina se çfarë turpërimi publik i bëhet këtyne, por do të mënoj të një sen tjetër. Ako në spjegoj, ta dikush e ka aku accountin, apo ç'është ideja? Ç'është flitet deri tash, po. Ati djalit e ka aku, apo? Korrekt, po. Po, tash ideja që dikush e ka aku telefonin e ati djalit, por ka vendosur me publiku videot e asaj vajzës, tregon për mentalitetin tonë shumë patriarkal për të prapambetur. Domethënë, nëse dikush ka pas problem me atë djalin, sulmi vjen përmes vajzës. Po. Domethënë, na e përdorim përsëri, kjo është në shkollë tjetër. Shqetësuese të na se çish e përdorim, domethënë, na gratë, vajzat, tashmë kanë filluar me i përdor edhe nëse do na me sulmu në burr tjetër. Kishte shoqe e kësaj, më duket e kishte me këtë vajzë. Tjetër që unë për dallim të Alp Kingsit për shembull, që përsëri ka qenë në njëjta situatë si ju kujtohet, numrat e vajzave të ndryshme janë hedhur në publik për me tentu në mënyrë direkte në lidhje ose në raport. Unë kam dëgjuar se shumë vajza që kanë qenë për shembull atë grot kanë qenë të lidhura. Tash ai çifti me sa e di unë janë kanë të njohur në TikTok, apo avan. Me sa duket po. Tash na kena të bëjmë sepse kjo TikToku ka prodhuar edhe të famshëm që nuk kanë qenë më herët, më tash kena çifte që veç janë çifte po të famshëm. S'ka ne par punë tjetër. Po veç janë të famshëm si çift. Unë fort di që kjo nuk ka të bëj direkt me naj sul ndaj vajzës në kështu si sa ka është përdor, ndoshta më shumë është një sul që vije nga dikush që është ose do me dëmtu imazhin e tyne. Domethënë më shumë e shoh ka ana edhe financiare edhe ka ana e biznesit këtë punë. Dhe në këtë rast përdoret gruaja. Patjetër. Është dhunë gjinore? Sepse aty qysh menja shkurt e shqep një aty regu, është, nëse ka vendosur me dëmtua djarin, unë ta shes femrën tonë të jufën tonë qartë. Ate po ndërlidhem... E tani të skiftyrë me kalu me toma. Po ndërlidhem këtu, sepse është një rast që na po supozojmë pas të asaj që po shohim TikTok, sepse është një rast i cili është gjithçka po del në TikTok dhe na po bazohemi në ato shkrimet që po i shohim. Po përflitet, është supozu, apo një hije është të dalte një shoqe e kësaj qikës. Me njëhet personi i pari cili mund të sulmohet, do me thonë është verzioni qikë që gjithsesi. Dhe po m'vjen mirë që e përmendi Vullneti që zakonisht edhe djemt janë ata që si hakmarje marrin me njëherë sulmin e femrës, apo të dashurës, apo nanës, apo motrës, do me thonë gjinim femrore të ati djali. Edhe... Në anën tjetër, po du e para punës më ndërlidh që akti intim mes një qiftit është shumë normal, edhe na jemi produkti aktit intim, do me thonë nuk është marrë, nuk është torp. Në anën tjetër këta kanë qenë edhe të fejum që i bjenë zyrtarisht edhe me familje, por e dyta është rrezikshmëria do me thonë e rrjeteve sociale dhe këtë rast në shtatë gjithë ne duhet me pas parasysh që sado që bojmë thirrjet kemi kujdes për shkak të lançimeve, për shkak të thyrjes së pasvortave apo çka do tjetër se ti e harron një WhatsApp apo një email çil dikon, i kemi 100 platforma dhe kjo është rrezikshmëria. Edhe unë për çiftin po mas pari po m'vjen shumë mirë që në këtë moshë jemi dëshmitar të një çifti që i rinë afër njëri tjetrit, edhe po m'vjen mirë që ky djali ka dalë në mbrojtje të kësaj çikës femrës vet, sepse është diçka personale e tyne, edhe nëse publikohet, do me thonë, është publiku diçka që secili e bën në shtrat vetin, në dhomë të vetën, apo edhe me fotografi, apo çka do. Po tash të dalim prap, po thëmë, do më thonë shqetësimi është të publikimi edhe të rrezikshmëria e rrjeteve sociale, edhe të mbrojtja. Kjo është problemi më i madh, se çfarë të ruajmë, çfarë të bëjmë, si të veprojmë, dhe ndonjëherë edhe nuk po dim, patyshim edhe gjeneratat më të vjetra, por as të rinj, se çfarë kujdesi të kenë ndaj rrjeteve sociale, si t'i përdorin dhe ku është limite, çfarë të ngarkojnë aty. Natyrisht, çdo gjë po duhet me pas në kontroll edhe telefonat tonë, sado që janë privat, nuk janë dhe aq privat, sepse siguria në ta nuk është gjithmonë ajo që na ndoshta pavetëdijshëm e presim. Kjo, tani, i bën sikur me fajsu, pse i ke marrë ato video ose fotografi që
faktikisht se cili ka të drejtë me pas që ka dënë telefonin e tij apo saj. Po mbi të gjitha ndoshta shpërfaqe edhe raportet e trive sot, ato xhelozit edhe format e hakmarrjes ndaj njëri tjetrit, si trit sot hakmerrën ndaj njëri tjetrit për çfarëdo situate, qoftë për çështje xhelozisë ose problemeve të tjera, domethënë sulmohemi online, sulmohemi publikisht, ma nuk I zgjedhim problemet mënyrë sy personalisht me individin, me gjetë zgjidhje alternativa tjera, por përdorim publikun, përdorim rrjetet sociale edhe atë linqimin publik si formë e hakmarrjes që fatkeqësisht është një formë shumë e dhënshme dhe pasojat pastaj për personin, për shembull raste të tilla kur unë kam trajtu, e di që këto pasoja I bartin me vite dhe nuk është diçka që kalon sapo të përfundon, se në fund ditës 3 ditë zgjat çudia më e madhe dhe kjo publikisht ndodh diçka tjetër kalon. Ama prapë po nxit edhe persona të tjerë që të publikojnë fotografi, video intime të vajzave të tjera, qoftë famshme ose jo, pra në një farë mënyrë po I nxit edhe të tjerë të publikojnë. Po, është vërtet, edhe ndër të tjera, mendoj që është shumë interesant me potencu që kur publikohen video intime të një djali, shihet si krenari, shihet si diçka për cilën duhet me umbur, sidomos se ka performancë të mirë, kurse nëse është një çikë është si humbje moralit, krejt familjes së gjanave të tilla. Unë për vetë veç du me thonë që nuk është marrë as me masturbu, as me bu video minis partnerit tanë, mendoj që është marrë me publiku këto video dikujt tjetër pa lejen dhe miratimin e tyre, që është mendoj që nëse në këtë mes dikush do të mundin fajë veç kush e ka bu këtë vepër edhe as më pak çifti në fjalë, po ndër të tjera do të më kanë mendoj se një farë thirrje me pas kujdes çka postot dhe kur postot, edhe nëse vojnë me njerëzit tu ma të besueshëm në jetë. Me Zhakun duhet të flas pak se çfarë duhet të ndryshoj urgjentisht ndoshta në edukimin tonë rreth privatësisë, por edhe kontentit. Mendoj si fillim duhet të ndryshoj ligji, pra